أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. تندروار لازر تقانشم نكت مجلس اللهم ألات مدرشم أفرندرايم أتاء مدرايم ذندايتي يمي من نيوهس تربقاتيت أتيات شومتا ذات بانومرتا dhe të lojlojshme me të cilat Allahu Gjellëshanu vazhdimisht në gëzon dhe në begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhorohet me të drejt përpos Allahu Gjellëshanu, i cili është një dhe pa ortak e pa rival, i cili është i pari pa fillim dhe i fundi pa mbarim. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahu subhanahu wa ta'ala, me të tërin Allahu gjellë shanuhu e vulosi vargu në pengameris. Salavatet dhe selamet qofshin bi këtë bur, bi familin e ti të pasër të ndeshme, bi shok e ti sinqer dhe të vërtet, dhe bi gjith ata besimtar që sinqerisht ecin hapat e tyre, dhe ditë në kiametit. Sonte takohemi me dersin e tretë, që është si hyrje në mësimin mbi besimin islam. Këto janë hyrje, janë sqarime hyrëse për të kuptuar disa elemente të rëndësishme se si duhet ta kuptojmë neve islamin. Si ta kuptojmë besimin islam. Në dy ditët e kaluara folëm për fillimin e njerëzimit, qëllimin e krijimit të njerëzit, për mënyrat e udhëzimit, për shpalljen dhe përfundimin e shpalljes, dhe se kjo fe është e plotë për Allah dhe është e mbrojtur prej tij. Tani kalojmë me një segment pak më ndryshe se kjo e para. Ajo ka të bënë se islami është akide dhe shëriat. Fjallë akide dhe thotë besim. Shëriat dhe thotë liqë. Andaj, islami si të rësi është përmbledhje e disa elementeve që kanë të bëjnë me besimin e besimtarit dhe muslimanit dhe disa normave dhe ligjeve që ja rregullojnë besimtarit jetën e tij. Do të nuk është vetëm ligj dhe nuk është vetëm besim. Ashtu si kurse i kanë deformuar fetë Allahut popujt e mëhershëm. Dhe dikush e ka bërë fenë vetëm se besim. Dhe që ka të bënë vetëm përderisa është në muret e faltores. Dhe si dalë shpe faltores, atje mu nuk ka vlerë dhe ndikim besimit. Apo tjerëve që mundohen të imponojnë ligje, mirë për që s'kanë bosht dhe bërtham, mundohen të imponojnë njerëzve ligjet e ndryshme, por nëse nuk ka motor të mbrendshëm, nëse nuk ka stimulans të mbrendshëm, nëse nuk ka ngacmues të mbrendshëm, ai ligj nuk mund të ekzekutohet 100%. Andaj sot në dynja, në botë, nuk mund të zgjesh edhe shtetin më të përparuar, më të avancuar. Edhe shteti ku më shumë të respektohet ligji, sërish atje ka një përqindje shumë të madhe të abuzimeve dhe mënyrave dhe formave për të ikur ligjeve. Pse? Sepse nuk ka vetë kontroll. Nuk ka besim i cili e lidh zbatimin e këtij ligjit apo respektimin e këtij ligjit me çka? Me frigën prej Zotit, apo frigën nga dënimi i Zotit, apo frigën nga ditja kur dalë para Zotit. Se në dynja, përderisa ligjit i ka vënduar njeriu,
Njeriu tjetër mund gjen vrimë atyre ligjeve. Për shembull, sa për ilustrim dhe për ta kuptuar këtë vërtet. Ju e dini se sot për shembull është një program sistematik e ka emrin Windows. Programi i kompjuterit. S'ka kompjuter që mund punon pa Windowsin, edhe pse dikush përdor programe tjera, mirë po shumica dërmuese e kompjuterave përdorin Windowsin. Dhe format e evoluara të Windowsit dhe Office-it që i prodhon domethënë firma më e madhe, gigante në botë, është Microsofti e Bill Gatesit. Bill Gatesi është gjeni i kompjuteristikës sot në dynjë. Mirë po çdore kur e nxjerr në treg një Windows të ri apo një Office të ri, çdore do njerëzit tjerë që mirën me kompjutera, që nuk janë në nivelin e Bill Gatesit, i gjenë vrima këtyve programeve. Vrima, boshllëqe, gabime do më thonë, që ai mundet mi aprish këtë programin e përmes atyve vrimave. Pse? Se njeri është. Së dhe që është i afë, së dhe që është i mentur, së dhe që është i përparun, sërish njeri u tjetër është i barabart me këtë, kjo është me gjak edhe me mish, edhe kjo është me gjak edhe me mish. Kjo ka mendje dhe kjo ka mendje dhe si kur se kje e ka regulu atë sistemore, atë programin, ashtu ki tjeti ka gjithë vrimat, edhe të ligjet e shteteve, nërse këto ligje ka sjell njeriu, këtyre ligjeve u gjenë vrima apet njeri u tjetër. Andaj, gjithere ka vrima dhe ka hapsir për malverzime dhe manovrime në zbatimin apo mos zbatimin e ligjeve. Andaj është islami e vetëmi alternativë për njerëzimin, pse? Se nuk është vetëm ligjë që njeriu pas e mund t'i ikë, po nuk është edhe vetëm besim që mrena të mureve të gjamis bësh besimtari dhe vëtëshëm, i lutesh Zotit duke qajtë, i përullesh me një përullet sinqet e kur dash për gjamis, pasaj nuk ka kufima, nuk ka përkufizime për ty, ja. Shikoni, islam me ka borë këtë bashkë dyzim, këtë ndëllidhje të fuqishme të forë, mes besimit dhe zbatimit të ligjeve. Kjo është si hyrje, dhe më dhëmë për temën për cilën do të flasim, kjo nën titull nën kupton se sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fen e kanë marrë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të plot, të për, dhe më dhëmë të tërësishme, jo pjesë, jo cop. S'ka mbet sen për të cilin kanë patur nevoj sahabet, shok e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e që mos t'u aketë të reguar dhe sharuar për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, ndarja mes shkencës apo dijes së akides dhe shkencës së shëriatit, pastaj lidhja mes akides dhe shëriatit, disa shqarimet të domosdoshme dhe vërrejtje, dhe në fund rëndësia e akides, besimit dhe ndikimi ti në jetën e besimtarëve. Pra të fillojmë me pikën e parë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka sharuar sahabëve fen në mënyrë të përgjithshme, do të thotë nuk ka mbetur gjë pa u sharuar sahabëve. Apo sahabët e kanë marrë fen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të plot, pa mangësira dhe pa coptime, pa fragmentarizime, pa e lënë një pjesë pa sharuar e ta sharuar një pjesë. Po gjitha pjesët e fesë i ka sharuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të vetë. Pse? Sepse Allahu Gjellëshanu e ka urnuar Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam të përhap fejnë, të merë përsi për barën e përhapje së fejnë, të publikon dhe kumëton atë. Thëtë Allahu Gjellëshanu fest të abima të umërë wa arit anil mushrikin. Publiko atë që të urdhërojmë në ti dhe i njëroj i dhujtarë dhe mushrikë. El Hijr ajeti 94. Pra, prej nga momenti kur i erdh ajeti par, ikra bismi rabbike lëri i khalak. Lezo, në emër të Zotit tanë që t'ka kriju. Në këto momentit e para për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem që u balavacu me shpalljen, u të rëndit, u befasu, u të rishtu, dhe shkojnë shtëpi, i të rishtu, i qëratu, i tronditur, ju trazua shpirti dhe mendja, u vërthur dhe shkojnë shtëpi dhe ju lutë gruas e vetë të ambulon, se filluan t'i vin ethet,
nuk e la Allahu Gjellëshanu gjatë kohë, mes qasit, kur ishte lartë në shpel, dhe e sa ertë dhe shtëpia vetë dhe umbulu. Kaluan shumë pak kohë. I erdhi për sëri Gjibrili Alehi Salatu Veselam dhe i tha, ja ejuhel mudethir, kum fe endhir, wa rabbeke fe kebbir, wa thijabeke fe tahir, wa rrëzze fe hëgjur. O ti imbulu, ngrito, s'ka vakt për me pushu, për me flejt, për me umbulu, s'ka kome na zonë gjumi, ashtu si kurse ka zonë gjumi shumicën për muës e të umetit islam sot. Është bo veti dhe cilësi e umet islam e kërhatuna, kërhatim ditën dhe kërhatim natën. Na flenë shpirti, na flenë mendja, do me thonë me fletë vetëm se trupi jëtë. Po ti mund është me qenë i zgjuar me kam duke ecë, po të flenë mendja, nuk ke kreativitet, nuk ke inovacion, nuk ke zbulime, nuk ke ide, nuk ke mendime. Apo shpirtit ka dhanë gjumë, nuk i kreativitet shpirtnor, nuk i adhurimet mëdhaja ndër Allah, nuk i një uri të mjaftueshëm mbi Allahun, krijuesin tënë, pa të cilë nuk mund të jetosh dhe nevoja jote për te është e vazhdueshme dhe është shumë e madhe. Andaj të flenë shpirti, të flenë mendja, ndoshta nuk flenë trupi, edhe pse edhe trupi pason pasaj edhe ato, edhe trupi flenë shumë. O ti involuar, ngritu dhe thirë, ngritu dhe tërhekja vërejtën njerëzimit, o njerëz, jeni nisu drejt skaterës, drejt humnerës, drejt shkatrimit, drejt humbjes, drejt devijimit, drejt degenerimit, drejt prishjes, kthjelluni, zgjohuni, hapni sytë, kom fë endhir. Prej këti momentit, Për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem 13 vjetë sa qëndrejnë në Mekë. Vazhdimisht i thirken njerëzit në besim në Allahun Gjellëshanuhu. Me një sinceritet shumë të madhë. Me një durim shembullor. Me një luft dhe qëndres të papar dhe atëra. Me një edukat të thell imanore dhe kështu formoj për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një bazë të fuqishme të ashabve dhe shokve të vetë që u edukuan në nëmbikqyrë në për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem dhe e cila edukoj me këshilla dhe uzime hynore që vinin moment pas momentit dhe qas pas qasit. Pse kështu? Sepse rruga ishte e gjatë, misioni ishte i madhë, dhe tyre ishte e randë, andaj duhet edukohen ata njerës që kanë për ta marë përsi për këtë detyrë dhe këtë mision. Dhe i sa ndodhi Bejatul Aqabe, edhe ki grup i besimtarve ishte fillimi i ndërtimit të shtetit islam të arshëm në Medinë, për të cilën veproj dhe punoj për nga meri sallallahu aleyhi sallam nën udhëzimet dhe frymëzimet dhe shpallet e Allahu subhanahu wa taala. Kur u plotësua kjo godinë, kur e kreu misionin e vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ju përgjigj ftesës së Allahu xhallashanu që ja bëni të shkon te Allahu subhanahu wa taala, e la këtë grup të njerëzve që ta barte këtë breng dhe të përhapte këtë fe, dhe ajo vazhdoi rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe u përhap islami anë e mbanë rruzit doksor, sa që për një kohë shumë të shkurëtër, dhe përtojnë linjit e largët në Kinë, dhe në përëndimin e largët, dhe thotë në Spanjë. Ajo ishte bota atërshme, edhe nuk mbeti vend ku nuk dhe përtoj feja e Allahu subhanahu wa ta'ala. Tërë këtë kohën, 13 vjetë në Mekë, dhe 10 vjetë pasaj në Medina, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e mirnin fen të tërësishme nga pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirnin besimin dhe njohjen e Allahu xhallashanu. Prej ti mirnin adhurimet dhe respektin dhe Allahu xhallashanu. Prej ti mirnin mardhënjet
individuale dhe ato kolektive. Prej ti mirnin sjelljen dhe moralin e tyre, prej ti mirnin raportin me popujt tjerë. Dhe dhe kretë gjerat për cilë kishë nevoj njët e tyre, i mirnin dhe mund të përbash këta të pandara nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk ishte as pak ide dhe mendim të ata që të bëjnë dallim se kjo është akide, e kjo është fik, e kjo është ibadet, e kjo është muamelat, e kjo është ekonomi, e kjo është politik, e kjo është çështje familjare. Jo, s'kishte ndarë. Këtë feja ishte një. Kishte peshë barabartë. Ata çdo gjest, çdo lëvizje e mirnin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra çkat e vërejmë se islami, imani dhe ihsani gjitha ishin të lidhura ngusht njëra me tjetrën. Nuk ishte ndarje mes kësaj dhe asaj dhe gjithë kjo e jep të kuptimin e fes, e dinit. Andaj, hadithin që e bëni vetë Omer ibn Khattabi radiallahu anhu i cili thot se bejnëma nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhe të jom. Një dit, duke qëndru të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idh tala alejna rajulun shedidu bejadit thijab, në ardhë njëri me tesha shumë të bardha, shedidu sevadi shar, me flok shumë të zeza, la jura alejhi atharu sefer, nuk shifeshin të kaj gjurëmët e udhëtimit. I përmendi dy veti, robat e bardhan shkretir, nëse udhëton gjatë kohë nuk mundet mi pasti robat e bardhan, të pa përlomura dhe me panjola, dhe dyta flok shumë dzeza, a kutoj ku të thësh shkretir, prej djezre dhe prej, dhe më dhën, zalit, flok të ban bërbat. Andaj kishe dy veti që të regojnë se nuk është udhëtar, a është i panjohur për ne. Ola ja arifu min në ahad dhe askush për neve nuk e njef. Fa akbal hatta gjela se ila në nebi sallallahu aleyhi wasallam erdi dhe ullë para pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Gjunt i vëndoj të gjunt e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E durt i vëndoj të kofsha e vetë. Dhe tha, ja Muhammed, akhbirni anil islam, o Muhammed, më të rego se qka është islami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj e i tha, el islamu en të shhede en la ilaha illallah, o enne Muhammed en Rasulullah, të dëshmësh se nuk ka zat që meriton të adhurat për pas Allahu, dhe se Muhammed është pejgamberi Allah, o të kime salat, të falish namazin, o të uti zekat, të jap i zekatin, po të sumë në Ramazan, të agjëresh Ramazanin, po të higje lë bejti in istataa i lehi sebila, in istataa të i lehi sebila dhe dhe krysh haqin po pate mundësi. Tha, sadak, dëvërtetën e thua. Thot Omeri, fa agjib në lehu. U habitëm, edhe e pyjt, edhe ja vërteton për gjigjet. Pastaj tha, fa akbilni anil iman, më të rego se qka është imani. Tha për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në tu'min e billah, të besësht në Allahun gjellë shanu, wa melaiket i dhe melajit e tia, wa kutubihi dhe libat e tia, wa rusulihi dhe për nga mërt e ti, wa ljohmi l'akhir dhe ditën e mbram, wa bil qaderi khejrihi, wa shërri dhe në caktimin a Allahu, qoftë për të mirë apo për të keqë. Tha sadakt, të vërtetën e thua. Tha fa akbirni anil ihsan, më të rego se qka është bëmirësia, tha, en ta abud Allah, ka enne ke të rah, fa in lem të kun të rah, fa in në ujerak, të adhuresht Allahun, sikur se ta shohësht atë, edhe pse ti nuk e shëf Allahun, dhije se Allahut shëf ty. Tha, fa akbirni anil sa'a, më të rego se kur ka me ndodhë kiameti, tha, me l'mesulu anha bi a'leme minë sajl, tha aj që pyjtë, nuk e din ma mirë se aj që pyjtët. Dhe më thonë, asë unë, e asë ti nuk e din këtë punë se kur ka me ndodhë kiameti. Fa akbirni an emaratiha, mi të rego shenjat e kiametit. Fa, en teli dhe lë emetu rabbeteha, që ta lindë
رب ريشة زون أساي وأن ترى الحفاة العراة العالة رياء الشاء يتطاولون في البنيان ذات شفش تشوبانت اتشفيشور ذات زباثر تشبين قال يلي متيتن كشكا من دتو بالاتة ما تمضايا ثم انطلق باستشكي فلبث مليا ذكرني كوش كورت ثم قال لي باستين ثابين أميري صلى الله عليه وسلم يا عمر أتدري من السائل أو عمر أدين كش إيش تكتش تلاشتك تبيتا فاش الله ورسوله أعلم الله ربنا أميري تي أدين فإنه جبريل فإيش تجبريل أتاكم يعلمكم دينكم إيردي جتيام سن يوفين كتاديث أبان ريبال إمام بخاري وإمام مسلم دي صحيح تتغير فا جيث فيها تنغا كيو إسلامي إيماني إحساني أش دين نقام داري مستور ألمين تبا نفين الله سبحانه وتعالى نقات حديث بيغامير صلى الله عليه وسلم ويبرت أدوكشما إبالي إسلام ويبرت أمرتشما إبالي إيمان وباستاي أترغوي سا تو ويبرت أكان ماين أيوش إحساني تتأذرين الله سيكو سا أشوي فيم أته edhe pse shisa tonë nuk mund të perceptojnë Allahun, nuk mund të shohin Allahun në dynjë, pse? Sepse Allahu është krijuesi i qiellit dhe tokës. Në mundësitë tonë të perceptimit dhe shisa tonë të kufizuara, jo Allahun. Po na shumë frekvenca të zërit tani nuk i shohim, për shembull se si depërton zëri prej gojës time deri te veshët tuaj. Shumë pastaj do të vijat të ndryshme elektromagnetike që ekzistojnë nuk shifen me sy. Andë jo çdo sen që ekziston që është e krijuar na e shohin me sy. Andë kur gjërat e krijuara na nuk mund t'i shohin me sy. Si ka mundësi ta shohin krijuesin Allahun xhallahu? Andaj ti adhuroj Allahun sikur se ta shohësh atë. Edhe ti nuk e shef Allahun dije se Allahu vazhdi me shef dhe ti të kontrolon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë të gjëra e thirrka umetin e vet. Nuk bëj këtë dallim mes parës, dytës dhe tretës. Bile një fisit që bat ardh te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha la yakumu bi dinillah illa man hafahu min jami'i jawanibihi. Nuk mund të zbaton fen Allah ai që nuk e zbaton të gjitha aspektet. Ai që nuk e ndon fen në pjesë të ndryshme e kësaj i jep parësi e atë e lën pas shpine. Për gjithë feja Allahut ka rëndësinë e vet. Ka peshën e vet. Ka rolin e vet. Ka ndikimin e vet. Kur erdh një fis një delegacion nga fisi Thaqif të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe qëndruan disa dit si mysafir të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thrit ka ta në fej dhe vashqarek e fej i pari që thrit ke nemen të fisi Thaqif Abd Jalejl tha hal ente muqadina hatta nërgja ila kaumina tha kur do të përfundojmë bisedën me ty dhe misafirëllëkun të ti e të kthejmë të popullë jonë. Tha, in akrartum bil islam, nëse ju e pranon islamin, atërë unë ju jap izën të kthejmë të popullë juaj dhe mes neve ka marveshe e cila nuk kthehet. Do më thonë, nëse ju e mirë një fejnë që va kam të qaruar, atër jini të lirë të kthejnë të popullë juaj dhe të jetoni në paqë. Tha Abdun Jalejl, tha, a na e leje për zina, tha se na jemi popullë që udhëtojmë shpesher në për gurbete, edhe na detyrohet një gjë e tilë, tha jo, ajo është haram për ju, sepse Allahu Gjellëshanu ka thonë, wala të krebu zina,
إنه كان فاحشة وساء سبيلا مسيو أفروني زناس سأيش تشكا أشت إمريتت ولوغة كيتشا فبركاماتن أنا يبلي فيا إذا يش حرام بريو Po dhe këtë pasurin e kina me kamat, tha, ju mjafton juve kapitali, ta mërni e kamata nuk ju të kon juve, sepse Allahu Gjellëshan kërë anë ka thonë, ja ju e ledhina amenu, i të kullah, o ju besimtar, keni frik Allahun, vëdheru ma bëkje minë rriba, dhe brektis në atë kamat që kam betur, in kënë të mu'mini nëse një besimtar. Pas mundët me qenë besimtar a njëri, që vetës të drejt me bë tregti me kamat, me ble dhe me shit me kamat, se Allah dhët a ju besimtar, keni frik Allahun, dhe braktis në kamatën, nëse jeni besimtar. Tha, për çka thua për alkoholin, analejot me pi alkohol, se tha, pëm që i kimi në disponim, veç alkohol muna me bo për tymve. Tha, Allahu e ka bo haram, alkoholin pas të lezo e di kuranur, ja ju e ledhina e menu, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون أي بسمتار ديني سالكهولي كماري فالي ين ويبا تفليت وتشيطانت لارغوني بتيرا نسد دوني تشبطاني يرن ديتي كريت تجرا كتي دليغاتيوني جكيشت عارف تامسون في يترغوي كريت جرات e fest nuk lasen për jasë qaru. Pse me pretek sa ta e në filestar. Pse e në filestar duhet t'i din gjërat e fest. Duhet t'i kuptojnë në fen si ka ardhë e flotë për Allahu Subhanahu wa Taala. Andaj, ky rast të regon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk la gjë për cilën kishin nevojë ata pa u asqaruar atyre. Dhe u asqaruar të gjitha gjërat e rëndësishme të nevojshme që kishin në fejn e tëra dhe në besimin dhe Allahu Subhanahu wa Taala. Bile bile, ata kërkuan që edhe namaz mësë falin. Ata për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam u tha, innehu la khejre fi dinin, la salate fi, s'ka khejr më një fej që s'ka namaz në te. Së mund është me paramendu fej, nëse nuk ka lutje dhe për ule për Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe kemi të reguar në disa raset të ndryshme, Hadithin Ebu Dherrit radiallahu anhu, i cili ka të reguar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka lanë gjën, për të cilin kam patur nevojë shokët e tij, e s'va ka sqaruar atë. Dhe nuk ka lanë gjën të dëmshme, që kanë pasoja të dëmshme për tyre, e s'va ka sqaruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çdo sen, për të cilin kam patur nevojë shokët e tij, va ka sqaruar. Andaj edhe feja është e plot, ashtu si ku se e përmendën pak ma në deset e kaluara, se Allahu Gjellëshanu ka thonë, el jehu me ekmeltu lëkum dinëkum, sot, ua kam plotësu ju e fejnë. Ua smem të alejkum një emeti, dhe ua kam plotësu begatin, ua radhitu lëkum në islam e dina, dhe jam iknazu që islami tjetë feja juaj. Pa nuk ka hapsir për shtuar gjera në te, pse se është e plot, dhe normalisht, nuk ka hapsir për të paksuar prej saj, pse është e plot. Të këtil kemi në për... Fejnë të këtil e kemi nevoj. Jo të cënguar e asë të shtuar si pas mendjeve dhe hamendjeve të njerëzve. Tani, kalim shkenca e besimit, apo dhije e besimit dhe shkenca e shkenjotit. Që është bëgë të shkendare? Masi feja qenka e pandar dhe e tërësishme, pse është nda në shqarime? Pse të fillojnë për shemë të javë mësime mbi besimin? Apo dikun tjetë të javë mësime mbi ligjin dhe shëriatin Allahu Subhanahu wa Taala. Pasi që feja Allahu Gjellëshanu Islami është metodë hynore që va kam suar Allahu Gjellëshanu njerëzimit dhe si pas saj duhet të zhvillon jetën njerëzimi, ajo ka plan dy aspekte. Aspektin e parë, principet e besimit, apo bazat teorike të fesë, botë kuptimin, pikpamjet,
vizionin që është sferë e teorisë, pikpamjeve, mendimit, botëkuptimit. Dhe kjo paraqet bazën themelore të një ndërtese. Dhe nga këtu niset besimtari. Kjo ja organizon dhe rregullon lëvizjet e tija, sjelljet e tija, veprat e tija. Kjo ja sqaron atij natyrën e ekzistimit, qëllimin e ekzistimit, formën e ekzistimit. Ja bën të mundur të kupton rolin që e ka në jetë dhe ja përcakton përfundimin që do të përfundon me te në ahiret. Ja përcakton formën e kontaktit me Allahun subhanu wa taala, kontaktin me gjallëresat dhe me gjithësinë që rrethon atë. Pra kjo është aspekti i besimit, mbi të cilin zhvillohet jeta e besimtarit. Apo thon ndryshe, themelet e ndërtesës. Nuk mundet të ndërtosh një ndërtesë të madhe nëse nuk i ka themelet e fuqishme. Andaj, këto janë themelet e ndërtesës së Islamit. Dhe kemi nevojë të jenë të fuqishme, të jenë të qarta, të dimë se për çfarë materie dhe çfarë përbërje kanë ato. Këto janë shtyllat e besimit që i sqaruan pak më herët në hadithin e Xhibrilit alayhis salam. Gjëra që duhet i beson besimtari. Dhe për shkak të rëndësisë dhe pozitës që kanë në Islam, Islamu ka dhënë rëndësinë primare, më të madhe, dhe këto e kanë emrin, do thot, principet apo dispozitat bazore, apo të besimit, apo shkenca e besimit, apo shkenca e akides, apo principet bazë të besimit, apo shkenca e tauhidit e kështu me radhë. Akide, besim, tauhid, monoteizëm, si du shquje, e ka këtë kuptim. Dhe normalisht se është tema më e rëndësishme dhe më kryesore që duhet ta dinë një besimtar në jetën e vet. Në këtë lloj të dijeve dhe shkencave duhet t'i mbështetemi Kur'anit dhe Sunetit, t'i largohemi epsheve, dilemave, me dysheve dhe bidateve, të kapemi për rrugën e ehli Sunetit dhe xhamatit, në rrugën në cilën kanë qenë sahabët dhe tabiint, dhe në këtë rrugë që kanë vazhduar imamët e mëdhej dhe ulemat e dalluar të umetit islam. Aspekti tjetër i dytë është sistemi i cili buron nga këto baza të besimit dhe mbi të cilat ndërtohet kjo godinë dhe e bën realitet që e shohim në jetën e njerëzimit. Andaj, këto ligje që burojnë nga kjo besim ja përcaktojnë kufit e fjalëve dhe veprave të besimtarëve. Pra ligjet islame që burojnë nga besimi janë kufit e fjalëve dhe veprave tona që duhet të respektojmë dhe mos t'i kalojmë ato. Andaj, ligji islam ja shëron se cilët vepra duhet t'i bën dhe si duhet t'i bën ato. Cilët janë ritualet fetare, cili është sistemi shoqëror, ai familjes, ai ekonomik, e ai politik. Si të rrimot e akhlakit dhe sjelljes dhe edukatës islame. Si duhet të cilëmi na në aspektin e financave dhe ekonomisë njëri me tjetërin, si duhet të regulojmë jetën tonë, si duhet të kemi raportet tona, e kështu më rafë. Dhe këto regula dhe dispozita, quen ahkam fërëije ose amelije, dispozitat sekundare, apo dispozitat praktike në jetën e besimtarëve. Dhe kjo quen gjuhën e fesë, fiku. Shkenca e fikut, apo shkenca e shëriatit. Ku është lidhja mes akides dhe shëriatit? Nëse akide është themeli i ndërtesës, e shëriat është ndërtesës që ndërtohet mbi të, atëra shumë është e qartë lidhja mes tyre. Aq sa më të forta janë themelet, aq më lart mund të ngritesh këtë godinë. Dhe aq ma stabilit dhe kesh këtë godin. Andaj, nëse na e mësojmë akiden si duhet, nuk mund të ketë sjele jonë dalim për akides tonë. Nuk mund të bëjmë veprime që janë kundërshtim me akiden tonë.
Nëse besimi është i thelluar tek ne, dhe ka zonë vend në zemrën dhe mendjen tonë, si e lejon, duhet ta pason besimin tonë. Dhe duhet jenë përputhje me besimin tonë. Dhe nuk mund tjetë as pak në kundërshtim me te. Pra çkak, islami ka dhonë nësi të madhe akides 13 vjetë në Mekë. Pse? Se ka forcuar themelet. I ka fortifikuar themelet. Pastaj ata bura, ku erdhen në Medine, ata e bartën zhvillimin e jetës islame në Medine. Ata i kuptuan ligjet dhe dispozitat. Ata i zbatuan këto ligje dhe dispozita. Ata u mësuan tjerëve këto ligje dhe dispozita. Dhe as pak nuk ishin dilema dhe probleme se si duhet zbatohen dhe a duhet zbatohen atë. Andaj nuk kemi rast, asnjë rast të shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ata kanë kundërshtuar ndonjë ligj për ligjet të Allahut. Por ka qenë veti e tyre se mi'na wa ata'na. Ndëgjuam dhe respektuam. Nuk ka patur kundërshtim të ligjeve të Allahut. Pse? Sepse kishte zonë vend, thellë në zemrë dhe mendin tyre besimin në Allahut. Kuptimi i shëndosh i nevojës të tyre për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Pra çkak, edhe dispozitat fikhore, edhe ligjet, gjdere që vinin, në mënyrë etapore ndëlidheshin me besimin islam. Ndëlidheshin me drejt e imanit. Dhe ndëlidheshin si pasoj pastaj adhurimet dhe respektet. Madje edhe në gjërat shumë materiale, si kusë është veshmbathja, apo ushqimi, apo shtimi i njerëzimit, edhe në këto gjëra, i lidhte Allahu Gjellëshanu me besimin. Për me tregu se çdo sen në jetën e njeriut ka lidhje me besimin e tij. Me principet e tija. Me parimet e tija. Shembull. Thot Allahu Jalla shanu ya bani Adam. O bit Ademit, o njerëz. Qad anzalna aleikum libasan. Ju kemi zbritur juve vesh mbathje, pet. Ju ari sawatikum. Ju ambulon juve turpin. Warishan ve jetha apo pendla. Thot pastaj, u alibasu të takua, e petë kuj devoqëmëris, kjo është me emira. Dhalike min ajati Allah, kjo është për argumenteve të Allahut, le Allahum jadhe kërun, ndoshtë ata e kujtojnë Allahum të në shumë. Shikoni, të vesh mbathja, ke petë që Allahu të në shumë e ka zbitur për njerëzit, që i ka mësuar se si të mbulojnë venin e turpit. Po tha, u alibasu të takua, e petë kuj devoshmëris kjo është me mirë. Devoshmëria qka është? është vepër e zemrës. është lidhë me besimin e njëriut dhe Allahu Gjellëshanu. Petë kuj dynjas dhe petë kuj devoshmëris dhe takvalokët. I krasoj Allahu Gjellëshanu për mi dhonë kuptim. Për mi dhonë rëndësi asaj që është më me rëndësi. Pas të e thotë, në edhin tjetër, ja bëni Adem, o njërës, kudhu zinë të kumë inde kulli mesjit. Mërë një stoli tuaj të këtë gjdo gjami. Do më thonë, kërë njësë me shku në gjami, vishu mas mirti që mundësh. Ashtu si kurse stoli se dikush, kur shkon në intervju, apo kur shkon në një mbrëmje gazmore, apo kur shkon në një takim oficial, i vesh petat më të mira që i ka. Vesh kravatën, vesh garderobën, mundohet tjetë e shtrejnë, nëse se ka të vetin e huazan për dikujt, kërësore del elegant, ku të shkosh gjami, vishu ma mirë. Pse? Jetu ke shku misafir të Allahu Gjellëshanu. Andaj, o njerës, mërë një stori tuaja, ku të shkoni në gjami. Wa kulu wa shrabu, hani dhe pini, wala të srifu dhe mos e të proni, pse? Innehu la yuhibbu al-musrifin, se Allahu nuk i dan ata që të bëjnë. Do thot, edhe të ushqimi, edhe të pija paska një gjë që lidhet me Allahun Gjellëshanu. Ajo është teprimi. Allahu nuk e dan teprimin, andaj mos e tepro, por je mesatar, je i matur, je mes, as mos vdes nga uria, as mos e tepro me ushqim. Pastaj, në jetën tjetër, thot,
هو الذي جعلكم الأرض ذلولا. الله është ai që po bëri ju tokën të shtrirë. Rafsh. Që mund të kapërceni, po edhe kodrat që janë mund të kapërcehen. Përpall disa kodrat të mëdha që janë pak në numër. Shumica e tokës është e rafsht dhe mund të ecësh mbi të rahat rahat. Fem shufi me na kibja. Estin mbi supet e tokës. Mbi rruzën toksor. Wa kulu min rizqihi. Dhe hani prej të mirave që ka nxjerr Allahu mbi tokë. Pse? Po, shka mos haroni? Wa ilehi nushur. Mos haroni se këthimi është Allahu gjellë me shumë. E lidh me ahiret. E lidh me ditin e këthimi të Allahu. Ha, pi, puna, shfizoj këtë mira, s'ka problem. Për ty i ka kriju Allahu gjellë me shumë. Mos e privo vetën nga këtë mira, mos e mbyt vetën. Mirë po mos haro se kemi u kitë Allahu. E besimi, në ditin e këthimi të është pej, qështë të besimin. Është pej shtylla të besimit. Andë edhe këto gjëra të punës, të dynjas, të ekonomis, të industris, edhe këto gjëra e lidh Allahu Gjellëshanu me besimin. Dhe thot, nisa u kum harfun lëkum. Janë më një qështë e tash edhe ma intime. Grat e juaja, janë si kur arat e juaja. Fe e tu harfëkum enna shiqtum, e janë një arave ashtu si doni. Lavroni arat e juaja, si të doni. Dhe thot regull general që i jep me kuptu besimtarve se si duhet të lavron arën e vetë. Pastaj, wa qaddimu li anfusikum, kontriboni për vetë vetën tuaj. Qka? Për shpirtin tuaj. Kontriboni. Wa ttaqullah dhe keni frikë Allahun. Pse? Wa alemu annakum mulaquhu dhe dijeni se keni mu taku me te. Nuk kontribu për vetën, ke frikë Allahun për atë ditë që ke mu taku me te. U beshqiri lë mu'minin e jeti njështë besimtarë. Dhe më thonë, edhe këto gjëra, këto qafë, edhe këto momente, edhe këto gjëra të mardhënjeve intime me zbulët edhe gruës, Allahu e ndëllidh me qka? Me ditën e takimit me te, që është qështë e besimit. Andaj, nuk mundë të gjesh një dispozit fikore, një ligj islam, i cilë nuk lidhet me besimin islam. Në fillim apo në barim. Normalisht, në shumë ajete e zahër Allahu Gjellëshanu i lidh ato me oju besimtar. Kur kemi të bëjmë me dispozitat dhe ligjet. Ato ishë në shembuj të aspektit tjetër, kur kemi të bëjmë me qështë e dynjas, që s'ka të bëjmë me ligjet dhe dispozita, kum të gjëra në lidhen me besimin, për dispozitat dhe ligjet më s'flasim, sa ato janë detyrimisht lidhuna me besimin në Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra qëka të Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe kërë i përmend marveshet, gjuetin, ushimin, martesën, apo abdesin dhe namazin, i përfundon këto ajete duke thonë, wa thkuru ni'met Allah. Kujtojni begatit Allahu nda jush. Wa mi thaku lëdhi wa thaku bihi, dhe marveshen që keni bërë me Allahu Gjellëshanu. Idh kultum se mi'na wa atana ku keni thonë, dhe gjuam dhe respektuam, wa tëkullah, keni frikë Allahu. Pse? Inna Allaha alimun bi dhati sudur, se Allahu edin shumë mirë atë që keni mrejnë dhe ju në zemër. Pasi që i përmejnë në sulma i dhe fillim, një grumull ajete, gjash ajete, marveshen, gjahun, martesën, ushimin, abdesin, namazin, në fund e përfundon me ajetin e 7, kujtojni begatit Allahut. Dhe marveshen tuaj me Allahun. Kur thoni, ndëgjuam dhe respektuam, pse? Sepse Allah adja që ki mrejna, s'ki mundësi ti me mshef, s'ki mundësi mi bohile, s'ki mundësi me qëtë vrima. Ato i den Allahu Gjellëshanu dhe nëse ti ik ligjit në dynjan, së mund është me ikë ligjit për Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj kjo është kuptimi besimit në islam, dhe kjo është kuptimi shëriatit në islam, edhe kjo është përparësia e shëriatit të Allahut para ligjeve të njerëzve. Se ai, islami, edukon vetë kontrolin të njeriu. Andaj shumë rallë vjen nevoja të reagon ligji. Se ai për para ruhet, për para mbrohet, për para nuk gabon.
E ligji reagon vetëm në rastet ku ai vetëm se gabon publikisht. Andaj edhe në historinë bashkohore, atje ku zbatohet ligji Allahut, gabimet kundër vajtjet janë shumë më pak se atje ku është demokracia më e madhe. Dhe atje ku ka një sistem më të përsosur njerëzor. Se atje në sekonda bën me dhjetra dhe qindra vrasje edhe përdhunime edhe plaçkitje dhe grabitje, kurse në vendet ku ka pjesërisht me thonë ligjet e Allahut, atje ka shumë më pak gjatë viteve që ato bën gjatë sekundave në botën e përparuar. Dhe në fund, kalim të rëndësia akides dhe roli apo gjurmë që lën akideja në jetën e besimtarit. E treguam më herët se Allahu Gjellëshanu e dërgoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pas një pauze 570 vjet pauzë për Isaut alaihi salam. Atëherë kur njerëzimi devijoi nga feja Allahu dhe metoda e tij. Atëherë kur u dhan pas epsheve dhe knaqe të epshit të tyre. Në të momente kër ata filluan të adhurojnë gur dhe drur, kafsh dhe yje. Në të momente, Allahu Gjellëshan e dërgoj për nga meni sallallahu aleyhi sallam, i cili e soli jetën dhe nurin, pa të cilin, apo pa të cilat nuk mund të jetën njerëzim. Jetën, gjallërin dhe nurin. I përmendëm në dersin e kaluar, do më thënë në këtura, e përstërisim edhe njëherë. Thot Allahu Gjellëshanu, awe men kane mejten, fa ahjejnahu, a janë të barabart, a që është i vdekur, e na e njallim atë, wa gjallna lehu nuren, e dhe i japim drit, apo nur, jem shi bihi fin nas, me të cil ec në met njerëzve, kemen methelu fi dhulumat, lejse bi kharijin minha, sikur se a që është në rësir, nga tjetë nuk mund të del, a janë të barabart. Një njeri, që na i dham jetë, gjallëri dhe nur, a është i barabart ma atë që jeton në rësir? E keni pa sot për shemë. Njerëzit u pengon drita, bile mundon të bëjnë sa ma tërë, erëzit ma të mame. Kur shkojnë për diskotekat e ndryshme, ata mundon të bëjnë sa ma erësir. Pse? Sikur se e din shpirit mrena, se kjo që bëhat nuk është për të pa. Këtë du të me të ru sa ma shumë. Se është vepër e keqe. Nuk është vepër e mirë. Kurse jetë e besimtarve, veprat e besimtarve vazhdimisht mundohen tjenë të ndritshme. Të hapuna. Nuk ka errësira në te. Pse? Se feja është dri. Feja është gjallëri. I jep shpirt dhe kuptim jetës njeriu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua njerëzve dhe u thot: Ejuhen nas, o njerëz, kulu la ilaha illallah tuflihu. Thoni la ilaha illallah të shpëtoni. Do të thonë la ilaha illallah e shpëton njerëzimin. Nuk mund të shpëton njeriu që nuk i kujtohet tot la ilaha illallah. 13 vjet Mekë e potencon të këtë gjë. Pse? Se ishte çështja më e parë. Më e madhe, më kryesore, ishte çështja e besimit dhe tauhidit. Është çështja e çdo njeriu, sepse ja komenton qëllimin e ekzistimit të tij dhe qëllimin për të cilin ai jeton. Ja sqaron fillimin e tij, formën e jetës së tij dhe mbarimin e tij. Jep të kupton njeriu kush është ai. Kush e ka krijuar atë? Pse e ka krijuar atë? Dhe ku e ka përfundimin kjo njeri. Cila është lidhje e njeriut me gjithësin? Cila është lidhje njeriut me kryusin e gjithësin? Këtë të shqarime i ben njeriu në përmes kuptimit të besimit të vërtet në Allahun Subhanahu wa Taala. Andaj, kur erë të uhidi dhe thilën besim të pastër, i dhujtartë mushrik e refuzuan në habi e thanë, u agjibu e njaehum mundhirun minhum, wa qala al kafiruna hadha sahirun kadhab. U habitat i dhujtar, refuzuesit nga kjo fjalë dhe kjo thirrje
e than qafirat, hadha sahirun kadhab, kjo është falxhor dhe është gënjeshtar. E gjaal el alihet e ilahen wahida, inna hadha le shejn u gja. Ti bëjmë këtë zotë në tonë një zotë, kjo është gjë e qëdiqme, së mundet të pranojmë. Mirë po, kur e mbjeli për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem këtë besim, të këshok e ti, kur ata e mësuan dhe kuptuan Allahun gjëndëshanë, kur ata e kuptuan raportin e tyre si robë, me Allahun kryusin e tyre, dhe se s'ka zotë të tjetër përpos ti që meriton të adhurohet, ata kuptuan se ky besim u jep atyre detyra dhe obligime. Ata ishin të gatshëm të durojnë në zbatimin e këtyre detyrave dhe obligime. Të durojnë në vështirësitë e kësaj rruge, edhe ata ishin të sinqert në adhurimin dhe Allahu Gjellëshanu, dhe ishin të bindur në shpërblimet dhe rezultatet që i sjell besimin në Allahu Subhanu. Anda ishte themeli, bitë cilë ndërtua umet islam. Dhe patë nuk vlen asë një godin letjesatit e madhe. Anda në nuk du të habitemi me këto godinat të mëdha, në kuptimin simbolik të tyra, të fuqive të mëdha që ndërtojnë, sepse të janë me themele, apo me themele të dopta. Për këto, Allahu Gjellëshan thot, wa qadimna ila ma amilu, do të afrojmë vepat që i kanë bënë njerëzit për para vetës. Fëgjallnahu haba an mëthura, e do t'i bëjnë plu dhe hin. Të mund, këtë të veprat e mëdhaja, zhvillimet e mëdha që i bëjnë njerëzimi sot, në munges të besimit në Allahu një, në munges të teuhidit, dhe të bëjnë plu dhe hin për Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu thot Allahu, walledhina kafaru, a'malun kasarabin biqi'atin. Qafirat. Veprat e tyre, unë gjajnë vegimit, fata morganës, jahsebuhu dhamanu maa, që njeri u i etur, me ndonë se atje ka uj, hatta i dha gjaehu, e kur vjen atje, lem jegjidhu, shejja nuk gjen asgjo, po vajgjën Allah e inde, atje gjen vetëm Allahon, fe vëfahu hisabahu, dhe e merë logarin e vetë, vëllahu seriul hisab, e Allahu bën logarin e shmejt. Shikoni këj ajet, në surën Nur, ajeti 39. Qëfar shembulli sjell për qafirat, për jo besimtar. Qështu njerëzit sot e hulumtojnë lumturin. E hulumtojnë kënaqësinë. Dhe nuk lanë derë pa troki. Duke mendu se atje është lumturia dhe kënaqësia. Dhe atje është ushqimi i shpirtit. E kur vinë atje, a ishte vëgim, ishte mashtrim, ishte fata morgan. Ashtu si kurse në shkretirë, kur del njeriu, shef mas një kilometrë apo dy një vend si me qenë liqenën që, si me pas ujë. E ki jetur me vrap. Vrapon, vrapon, plët shpres. Pse? Gjeta me shkëtire ujë. E kur vend atje, nuk gjenë asë gjënë. Atje gjenë Allahun. Edhe hesapin e vetë. Punë të vetë që i ka bonë. Edhe Allahu e bonë logari. Për imrin, për të mirat, për bereqetet që ka dhonë ati. E Allahu bën llogari të shpejtë. Andaj, besimi në Allahun e ka këtë rol në jetën e besimtarit. Pse jep kuptim, jep domethënie, ja rregullon, ja sistematizon jetën e tij, sjelljet dhe veprimet e tij. Atëherë, kur fjala la ilaha illallah zën vend në zemrën e besimtarit, në shpirtin e tij, të ai nuk ka gjëra që mund dalin nga kontroli, apo të bën vepra jashta dëshirës dhe gjërave që kënaqen Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj, ndalimi i alkoholit, apo ndalimi i ndalesave tjera, japin shembull se besimtarët kur kishin iman, e kishin letë largohen për këtyre ndalesave. Edhe pse, në Medine ata ishin rritur me alkohol. Ata nuk dinin të pinin ujë, pinin verë dhe alkohol, por, kër mbjell besimin në zemat e tyra, mjaftoj, ajeti kuranor, këtë Allah, o ju besimtar, dijeni se alkoholi, komari dhe fali, janë vepra të fliqeve të shejtanit, largoni për tyre se do në shkëtoni. Se shejtanit dënë, me këto gjunajet të përhap me syve armisi dhe uretje, me alkohol dhe me komar, dhe të largon nga përmendja Allah dhe nga namazi, fëhet entum mund të hun, a do të ndaleni ju?
u kryke punë. U ndalën besimtarë. Më një e kuzlitika jetë, gjitha fuqit, depot, që i kishin me verë dhe alkohol në shtëpia të tyre, i derdhën në rrugët e Medinës. Se që rrugët e Medinës u bënë si kur se veqenë procka dhe lumej, prej alkoholit dhe verës që dërën në ta. Po mos ta kështë mbjellur besimin në zemrën e tyre, nuk do të largoheshin ata për kësaj vepre të shëmtuar të keqe, në të cilin ishin rritur ata. Që nga fëmiria, e pinin dhe konsumonin pa mas, mirë për besimin në Allahun, i largoj më njëherë këto vese dhe këto qia për tyre. E mos flasim për gatishmërinë e tyre për sakrificë, kur e largoj për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem me edukimin e ti nga zemrë e sahabeve shirkun dhe kufrit, dhe mbjellit tek ata imanin dhe besimin, ata ishin gatshëm të flijohen për të mirën e islamit dhe të muslimanve. Nuk ishin problem të japin mundin e tyre për të mirën e islamit dhe të muslimanve. Dhe kretë kjo, lidheshte me besimin në Allah. Andaj, pas dhe ligjë dhe dispozite, përashtrohej një parol, e entum a'lemu emillah, më zval, ju jeni më ditur se Allahu, Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allahu edin, e nuk edin. Edhe atëre, kur nuk i kuptonin ata urtësirat e këtyre ndalesave apo këtyre ligjeve, e kishin këtë parol para vetës, e cila ua bënte të qartë të gjitha gjërat, sepse lidheshte me çështën e besimit. Andaj dorëzimi para Allahu subhanahu wa ta'ala, e cila vinte si rezultat i besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala, ishte ajo që i përgatiti besimtarët dhe shpirtat e tyre ti nështohen ligjër të islamit dhe t'i pranën ata të knaqur dhe mos t'i refuzojnë dhe mos t'i kundështohen atyre. Ata njerës të denat ko ishin të njohur për alkohol, për kamar, për komar, për adhurime i dhujtarije, për një qas dhe për një moment u bën krejt tjerë. U bën besimtar shembullor që akoma deri më sot nuk ka ardhë një brez apo gjenerat që mund t'u gjanë atyreve në zbatimin e sinqert të fes dhe largimin e të rësishëm nga ndatesat e fes Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo është roli dhe ndikimi i besimit në jetën e besimtarve. Na, do, me ketë e mjaftuam, ose e kaluam ketë des të tret, e insha Allah ta'ala, në des në ashtë do të flasim për burimet e besimit, do mund cilë të janë burimet e besimit islam, që pasat i desit fillojmë insha Allah me të flasim konkretisht për shtyllat e besimit, e lusim Allahu xhallashanu, në bëmë besimtarë të vërtet. Lusim Allahun Gjellëshanu që të ndëllidhim adhurimet, veprat dhe sirat tona me besimin në Allahun Gjellëshanu. Lusim Allahun të uzon popullin tonë, të rritë të feja tona. Lusim Allahun të nërpira në dunjën në akiret. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام. فالعدل هنا نام بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام. لنحيا جميعا في ظل الوئام.